Argjil Gjoka, 60 vjeç, kryetari i njësisë administrative Kot, ka humbur jetën në spital pasi plumbit të marrë në Krahror, në Kuq plagosur në spital. Ka mbritur dhe Arif Bejta, 19 vjeç, i cili ka marrë një plum në krah, por jashtë rrezikut për jetën. Kryetari i njësisë administrative të Kotës në Vlorë u vra gjatë një konflikti për një rrugë në fshatin Mavrov. Në këtë ngjarje ka mbetur i plagosur edhe 19 vjeçari Arif Bejta, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ky i fundit të shkushëriri autorit të dyshuar për ngjarjen Mersin Bejtaj dhe po kërkohet nga policia. Mësohet se fillimisht ka patur një debat mes familjes Bejtaj dhe fadrumistit që po punonte në rrugë. Në këtë moment ka ndërhyr administratori lokal Argjil Gjoka për të qetësuar situatën, por një plumb e ka prekur aksidentalisht në Krahror, duke i marrë edhe jetën. Banorët e zonës nuk kanë dieni për shkakun e konfliktit, por vlerësojnë shumë punën e 60 vjeçarit. Ishte administrator, djali lagjes, erdhi këtu për të ndërtuar fshatin, për të na udhëtuar ne, po pse nuk na vuri një bombë të tërve? Dhe të kishte jetën e tij. Ai ishte njëri ushtrim. Kjo histori ju na shis, sikur kishim mundësinë më përpara. Ka qenë gjumë vajza. Djem të rinj. E lidhi fshatin e Mavrosë e bëri me rrugë ky. Një vit më parë në këtë njësi u vra para arsiti 63 vjeçari Fatmir Hodo. Për ngjarjen në atë kohë u arrestua 44 vjeçari Admir Delaj nga fshati Gumenic. Ai e qelloi Hodon me armë gjau pas një bisede të tensionuar për çështje pronësie në hyrje të një lokali, ndërsa të dy kishin konsumuar pije alkolike së bashku. Pas vrasjes së Fatmir Hodos, vendin e tij e zuri Argjil Gjoka, i cili u qellua sërish pas një konflikti, pavarësisht se ai nuk ishte objektivi.